muaj Ramazanit është ai cili Gjibrili alayhis salam ka kontaktuar me Allahun dhul xhelal në këtë muaj më shumë se në muaj tjerë. Dhe e ka vlerësuar Allahu dhul xhelal këtë muaj, si thamë, me zbritjen e Kuranit, pastaj me luftën e Bedrit, pastaj me çlirimin e Mekës. Të gjitha këto kanë ndodhur në muajin e Ramazanit. Zbritja e Kuranit më kuptohet, më të gjithë muslimanët e dinë sa vlerë, po duhet ndal pak se lufta e Bedrit tham ka ndodhur në këtë muaj. Po. Mund të themi hoxh, po të mos ishte lufta e Bedrit ne sot nuk do të ishim musliman? Po, mund të themi. Sigurisht. Nga pse themi? Po ju tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i drejtua Allahu dhul xhelal, tha o Zot, nëse çki grusht besimtar zhduken, nuk ka më kusht të bëj sejdë. Subhanallah. Tendenca e mushrikëve, i dhujtarëve ishte me kas të zhduket çato Çaj grusht, e pastaj Medinja ishte këto me shku me shkatërur, me zhduk, edhe ato që janë në Medinë. Këto ishin ajo safi par, muri që nëse thehet ki mur, u kri. Edhe thonje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse zhduken që këta, nuk ka kusht të bëj sejdë, kusht të thot shahadetin në sipërfaqen e tokës. Që do të çato, Allahu dhul xhelal ju dha fuqi, i ndihmoi dhe e fituan luftën e Bedrit, dhe mbetën ata, dhe mbeti Medinja, dhe erdhëm ne. Erdhëm ne si musliman. Yaumul Furqan. Dhe subhanallah, Yaumul Furqan ka kuptimin e vet. Andaj, elhamdulillah që neve, Allahu xhaleshan na udhëzoi në këtë din, të jemi ajo vija e atyre, ka udhëtuar ki Islam mbi 5000 kilometër dhe 1500 vjet po i ban, edhe vazhdon të jeton, elhamdulillah. Elhamdulillah.